Tungi, tungi. Me arsimin e restoranit A e nda. Sot do të bëjmë, do të bëjmë në emisionin Çka ka me hangër allumi djath i butë për përges, domethonë e skuqune apo e fërgume. Gjysa i thojnë pavat. Po pavat nuk është e jona. Ajo është, domethonë, në vaj, e përzhet. Djathin me tri lloj të millit. Me, domethonë, me dy lloj të millit. Të kallamojt, po, dy lloj të kallamojt. Të verdhë dhe të bardhë, edhe apo polent i thojnë asaj tjetër, që asaj të verdhës, edhe me trosha buke. Po presëm! Qëto janë qato? Që kjo prezle, mill kallamoj të joni, vendor edhe kjo është e polenta, po. Edhe kjo është mill kallamoj, po ka, për kaçamak ma shumë kjo. Fillimisht e kemi qitë do vaj me vlu, në 170 gradë, jo ma shumë. Që kjo qaj djathi. Një ve. Kështu. Edhe e rrehim. Pak kryp. Jo shumë. Me pas pak qumsht me ja qitë mirë, po s'e di ku e kam, e kom lënë dikun, hajde, bën edhe për to. Do të me rreh bajagi si mirë. Kështu. Djathin. Gjashtë copa, pra, prapësisht njëjta. Që me kemë gati qëto. Na mujmë me di që qështu. Edhe pak, dhe sa t'i bojmë na veç ajo bohet. Qështu. Fillimisht po shkojmë me dy kësaj. Qëto për futis mas pare. Dhe me bo ka dy herë. Në ve. Prap. Qështu. Dhe... Të dyja që të pilon. I lojë që të durë. Tash e bojmë me të bardhë. Më do mas po është një mill, mas një ve, mas një prap mill. E mujna me bo edhe dy herë, në ve edhe në mill. Që prap e shtim ve, kjo është veç për shembull, prap e shtim mill, të më thonë, që mujna me bo, që ju dojmë. Edhe që të më thonë, bëjmë qashtu dy herë, qashtu, edhe, që, nuk e kemi atë problem. Tash po e bëjmë t'i lajmë durt edhe një herë. Tash ne bëjmë prezle prap. Ne këqyrim ato që e kem, kjo trosha buke. Qështu. Nuk di çka të gatuaj sot. Nëse nuk ke ide blije, Maggi Idea për racion të ri çdo ditë që me garanci ka sukses. Sot përgatisim pasta me mish pule. Presim mishin dhe skuqim. Përmbajtjen e qeses e përziejmë me ujë dhe panë për gatim. Këtë ia shtojmë mishit dhe e ziejmë. Ne vendosim pastat, shtojmë mishin e pulës në salcë dhe i mbulojmë me kaçkavall. I pjekim dhe gati. Tani thuaj diçka. Diçka. Diçka mahnitshëm e shijshme. Maggi Idea e re për racione, mahnitshëm të shijshme çdo ditë. E, bravo. Ja, qështu. Ka dal, ka dal. Nuk e lomë shumë, sa mu djeg apo mu pjek milli, apo trosha e bukës, jo shumë. Ja, që qështu, jo shumë. 2-3 minuta maksimum. Qëto po i largojmë. Derisa të bëhen këto, na po e bëjmë një salcë domateve. Që qëto, qështu, ja shtojmë pak bazilak. Ajo u bo, një përteri shumë, shumë të vogël. Qështu, edhe, e qesim qëto që të le të zihet pak, e të hollojmë pak me ujë hala, e që qështu, E përzim pak edhe është gati. Edhe kjo nuk ka bo, mujmë ja nalë. Qesim le të kullon pak qëtu. Kështu. S'na duhet ma, që kjo gati, le të kullon pak që aty, edhe tash e kem me ja bo një Servim të mirë. Edhe kjo u bo. Ja nalëm qështu. Shkojmë tash. Që kjo është e millit kalamajt. Edhe kjo e millit kalamajt, po është polentë. Që kjo është me trosha buke. Në shkojmë që qështu. E pastrojmë pak pjatën. Një gjethe qëtu sa për dekorim. Na boft mirë.